Oh, merr topin aty French, shkon vetë deri në fund. Ha! Shkon deri në fund, po, ka! Bukur, Armstead për Hassan French. Të 4. Armstead. Lëvizje mashtruese, bukur me French. Topi kthehet për të Grim, blokohet nga French. Betet i lirë gjuan për 3, nuk është i sakt. Hassan French tenton ta përmirëson jo në parën, po në dytën. Ka dhe 4 asistime mesatarisht. Opala. Depërton vetë deri në Sigar Prishtina, French e sheh atje hapësinën, lufton me E Prishtinës për dallim nga çereku i tretë që pat filloi me treshën e yllit. Shkon në depërtim Green e gjen disi hapësirën, shohim Sean. Nuk ja del Smith Jr. po bllokon nga Laku për French. French deri në fund, kosh faul për të. Ishte në zekor me personalin e parë, në anën tjetër French. French rrotullohet French. Parte Jan Palokajt, French dhe shkon vetë deri në fund për French. E për një me Gjito Bo, me tabel çfarë lëvizje. 35 kemi një seri prej 7-0. French dhe Parte Jan Palokajt edhe një herë kundërson French deri në fund shkon. Rina, top për Rikic, pasim i gabuar. Hassan French kërkon lëvizjen e Tavares, French në pjesën e lirë përsëri gjuan dhe shënon pikë të para. Green, lojtari më efikas në radhët e Golden Eagle, kësaj radhe.